Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Unë jam Fiori Darda dhe do të jemi bashkë deri në orën 12 të mesditës për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do ta nisim këtë transmetim me një lidhje direkte me kolegen Anila Hoxha, e cila do të na jap detaje të reja në lidhje me zbardhjen e vrasjes së biznesmenit 52 vjeçar Eduard Reçi më datë 13 nëntor. Mirëmëngjes Anil, mirë se vjen në Breaking. Mirëmëngjes Fiori. Pavarësisht të lajmeve të rënda që do të përcjellim, është gjithmonë kënaqësi ta nisim javën bashkë. Do ta nisim pikërisht me zbardhjen e vrasjes së biznesmenit Reçi. Fiori, si që dini dhe si që raportua gjatë orëve të fundit, zyrtarisht nga policia e shtetit janë arrestuar dy vëllezërit Dukaj për akuzën e vrasjes me paramendim në bashkëpunim dhe konkretisht shtetasit Shkëlqim Dukaj dhe Florian Dukaj, njëri 48 vjeç dhe tjetri 45 vjeç. Në të vërtet, ne kemi raportuar dhe kemi qenë së bashku edhe pak ditë më parë kur unë tregova rezultatet e eksperimentit hetimor të kryer për shkak të shumë paqartësive që buronin nga a mënyra se si ishte kryer vrasja e biznesmenit Reçi, në mënyrë të veçantë dinamika, ku ishte vendosur qitësi e kështu me radhë. Dhe ky eksperiment kishte përcaktuar një kënd të cilin unë raportova dhe tani më mund t'ju jap detajet të tjera shtesë, se ku ishin vendosur të dy njëri prej qitësve që dyshohet se është shtetasi Shkëlqim Dukaj, një oficer i policisë komisariatit numër 2 në Tiranë, në sektorin e hetimit të krimeve, ai mbante gradën e 9 komisarit dhe ishte prej gati 15 vitesh pjesë e policisë së shtetit. Siç bëjnë me dije, burime shumë të sigurta nga grupi i hetimit. I dyshuari, si qitës, ka qëndruar në katin e dytë të një hoteli, në shkallët e një hoteli, në pjesën e pasme, të një hoteli që është afër vendit të ngjarjes, dhe këtë në fakt e kishte përcaktuar edhe eksperimenti, kur unë tregova se ishte vendosur, pra ishte caktuar një kënd prej gati 45 gradë gjeografike, që tregonin dhe përjashtonin çfarë do lloj alibije tjetër se viktima mund të ishte qelluar nga taracat e objekteve, por gjithashtu tregonin edhe këndin e qitjes. Dhe pikërisht mbas ishte përcaktuar ky kënd, pra është treguar se ishte vendosur ai që ka qelluar në katin e dytë të shkallëve të pasme të këtij hoteli, më të janë administruar dhe prova të tjera, ku janë parë lëvizje të vazhdueshme të dy vëllezërve, të cilët dyshohet se për ditë me radhë kanë vëzhguar e ndjekur shënjestrën e tyre. Kanë tentuar prej ditësh pra që të realizonin këtë plan. Po, ka dyshime, e para prova më e fortë është vendi ku ishte vendosur i dyshuari dhe ka qelluar. E dyta që është shumë e rëndësishme për grupin e hetimit është fakti se janë administruar disa pajisje kompjuterike gjatë kontrollit të firmosur me urdhër të gjykatës dhe me kërkesë të prokurorit të çështjes. Dhe në ndërto është parë se dhe ka dyshime se të dy vëllezrit kishin porositur online në dark web-e blerjen e një pushke. Dhe pikërisht sektori balistikës ka konfirmuar gjatë veprimeve hetimore prej datës 13 dhe në vazhdim se indjeri Eduard Reçi ishte qelluar dhe ne kemi thënë këtë me shumë mundësi me një pushkë. Ajo që rezulton, por që nuk është gjetë ende, si armë është se pikërisht dy vëllezërit Dukaj ka dyshime se kanë blerë në dark web një pushkë sportive e prodhimit çek. Dhe kanë blerë online. Është konfirmuar nga kyçuriet kompjuterike. Po, e kanë blerë online dhe kjo është konfirmuar nga këqyrjet që janë kryer në një pajisje kompjuterike të bllokuar gjatë kontrolleve të aprovuara nga gjykata. Tjetra, si që bëjnë me dje, burime shumë të sigurta, në fakt ne e kemi raportuar edhe për edicionin e lajmeve në Top Channel dhe unë e kam raportuar edhe juve, Fiori, që pista kryesore ishte ajo e konflikteve për pronsin. Por për çfarë bëje konkretisht fjalë? Duke qenë se Eduard Reçi kishte ndërtuar një palat në këtë zonë, ai pretendonte se dispononte dokumenta edhe për një pron tjetër publike që gjenet midis palateve dhe hotelit, në afërsi të hotelit në shkallët e cilit, ishte vendosur qitësi për ta vrarë. Dhe por këtë pron e pretendonin edhe dy vëllezërit Dukaj, të cilët kishin gjithashtu edhe një lokal në afërsi të vendit ku vra Eduard Reçi.
dhe konfliktet vazhdimisht ishin bërë publike, madje ishte e njohur me këto në vitet të ndryshme, së paku në 4 vitet e fundit, e ishte njohur edhe autoritetet e drejtësisë, madje duke vendosur mos fillim të çështjeve për shkak se ju e dini, Fiori, që në Shqipëri ka shumë konflikte për prona dhe shumica e tyre gjithmonë presin zgjidhje civile, një zgjidhje e cila duket se vjen zgjidhja civile vjen në kalendat greke. Pra gati-gati është një mision i pamundur për gjithë ata që kërkojnë zgjidhjen edhe të marrin titujt e pronësisë. Por së fundmi, sikurse kishin thënë dëshmitar të shumtë midis tyre, edhe fqinj të dyja palëve, së paku 2 muajt e fundit konflikti ishte agravuar në nivele të tilla sa të dyja palët kishin shkëputur çfarëdo lloj komunikimi me njëri tjetrin dhe siç kuptohet, kishte ngelur tani më në lojë dhe në këtë arenë gjuha tjetër e pikërisht siç kuptohet, siç ndodhi në fakt, kishte ngelur gjuha e krimit. Dhe pikërisht këto indicie e kanë bindur grupin e hetimit se do të duhej të fokusoj pa përjashtuar pisat e tjera, pavarësisht se u raportua edhe e kaluara të ndjerit si një ish specialist gjatë 97-s pranë agjensisë antiterrorit në shërbimin informativ shtetëror. Ishin parë të gjitha pisat, megjithatë grupi i hetimit u fokusua në këtë pjesë për të mbledhur prova të cilat ishin mjaft të paqarta, çka e shtyn policinë me urdhër të prokurorit që të mbani në mënyrë të pazakont nga mesnata e 13 nëntorit deri për te mesditës së 14 nëntorit është mbajtur e rrethuar skena me shirit krim, me shiritet e policisë, sken krimi mos ndalo pikërisht për të përcaktuar se prej ku ishte goditur me armë zjarri ndjerit, çfarë lloj arme ishte ajo dhe aq më tepër për sa kohë nuk kishte asnjë gjurmë të autorit të dyshuar, pra ata që kishte vrarë teksa largohej nga vendi i ngjarjes dhe kjo e ka sjell ngushtimin e pisave dhe rrëzimin e një seri pistash të tjera, duke u fokusuar tek dyshimet se personi apo personat e dyshuar me shumë mundësi ishin edhe banor të kësaj zone. Për më tepër, ishin kontrolluar dhe kaluar në sit disa banesa të cilat jepeshin me booking për persona të ndryshëm dhe kanë kaluar të gjithë, pra një numër i lartë persona të cilët e frekuentonin si shtetas që jetonin me qera apo edhe me booking janë kontrolluar vazhdimisht dhe në fund kanë ngelur pikërisht kjo pistë e cila solli siç kuptohet arrestimin e dy vëllezërve Dukaj që nga ana e tyre insistojnë fort se nuk kanë lidhje me këtë ngjarje dhe që sipas tyre nuk e kanë kryer ata vrasjen e Eduard Reçit. Megjithatë kjo do të jetë një ballafaqim i gjatë edhe në gjykatën e Tiranës, atëherë kur secili prej tyre të njëjtë do të njihet me masën e sigurisë e natyrisht edhe me provat e akumuluara dhe të mbledhura. Por, si që thash, ajo që ka sjell pikërisht çështja që ka sjell hapjen dhe zbërthimin e gjithë vrasjeve misterioze ishte pikërisht eksperimenti hetimor i kryer në bashkëpunim me policinë shkencore, por që përpara se të kryej është dashur fillimisht edhe një ekspertizë nga mjekësia ligjore të ndryshme nga morgu, i cili ka përcaktuar se në cilin aspekt ka hyrë në trupin e të ndjerit plumbi, janë element që janë më tepër shkencor, por që në fund përcaktojnë sepse dinamika ka qenë shumë, pra ata përcaktojnë shpejtësinë, mënyrën se si ka lëvizur ndjerit. Pra kemi të bëjmë me një plan të mirë menduar. Aq më tepër që e ka vëzhguar viktimën për disa ditë radhazi dhe këtë e kanë konfirmuar edhe pamjet filmike. Është një hetim, është një hetim më shumë shkencor, bazuar e para në eksperimente hetimore, e dyta në këqyrje në kompjuter ku është gjetur se si ata kishin, ka dyshime se kanë porositur dhe bler një pushk sportive të prodhimit çek dhe për më tepër kjo përputhet me faktin që dhe bindjen e ekspertëve se i ndjeri është qelluar me një pushk çeke, mënyra ku ishte vendosur dhe ata thonë që ka një pamje të paqartë që duket as si armë, as si dulbin një individ që qëndron në katin e dytë të pjesës pasme të hotelit në fjalë, prej nga ku ka dyshime të forta shkencore nga ekspertët se është qelluar Eduard Reçi, por ç'është më e rëndësishmja ka dhe disa elemente të tjerë të cilët do duhet të pasohen me veprime të tjera hetimore. E para për grupin e hetimit ngelet për të gjetur dhe për të zbuluar se ku është fshehur në rast arma pushka sportive çeke me cilën ka dyshime se është kryer ky krim. Ajo që dihet të paktën zyrtarisht pa rënë në përsëritje është fakti që në banesën e në lokalin edhe në një garazh, të cilët posedoheshin dhe zotëroheshin nga dy vëllezërit Dukaj, janë gjetur një sasi provash materiale me shumë interes për hetimin, duke llogaritur edhe pajisje silenciator nga njëra anë, gjithashtu edhe një armë dëmtuar e të tjera, të cilat
edhe një lek, të cilat tregojnë, të cilat janë renditur në fakt denumëruar edhe zyrtarisht nga policia e shtetit. Ajo që thuhet për njërin nga vëllezrit, për zotin Shkëlqim Dukaj, i cili ka qenë oficer dhe nën komisar në komisariatin numër 2 në Tiranë, siç bën me dije grupi i hetimit, ai ka qenë shumë i apasionuar mbas armëve dhe klasifikohet si një qitës i mirë, të paktën këtë e thon jo zyrtarisht antarët e grupit të hetimit pranë prokurorisë së Tiranës, edhe për këtë arsye pikërisht për shkak të këtyre veçorive, ata përcaktojnë dhe nënvizojnë dyshimet e tyre se qitësi mund të ketë qenë pikërisht vllai i policit i Florian Dukajt, Shkëlqim Dukaj, i cili është duke qenë pjesë e strukturave të policisë. Florian Dukaj në përbrasje me pramendin. Duke qenë se Dukaj ka qenë prej vitesh pjesë e strukturave të policisë, si njihe, le të themi, nga kolegët e tij, ishte një person problematik, ishte një person i heshtur, i rregullt, ka patur precedent të mëparshëm? Tani, unë nuk mund të ndërtoj profilin e personal të një individi që të vendosa një paralele me profilin e ngjarjes më të fundit ku ai u implikua, por ajo që dihet është dhe që kanë përcaktuar të paktën ata që oficerët e prokurorisë së Tiranës është fakti se nën komisari njëri si një person i përkushtuar në detyrën e tij, e përshkruan si një njeri të heshtur dhe që i jepte fund, pra i mbyllte hetimet me rezultate dhe natyrisht që ka qenë një befasi për sa i përket përfshirjes së tij në këtë ngjarje. Ky është profili shkurtimisht i Shkëlqim Dukajt, dhënë nga personat cilët kanë punuar dhe që kanë urdhëruar atë për të kryer në prokurorinë e Tiranës, që vazhdimisht e kanë urdhëruar për të kryer veprime hetimore. Pra ka qenë një befasi shumë e madhe, nuk njihej si personazh konfliktual pranë nga institucionet e drejtësisë. Megjithatë, do thosha që në të vërtetë nuk mund t'i bashkangjisim dhe t'i ndërtojmë të dyja, pra profilin e sepse në fund të ditës ky kuptohet që është një profil, është një konflikt pronësie, si dhjetra e mira vatra të tjera, të cilat janë në alert midis qytetarëve të cilët konfliktojnë me njëri tjetrin, njëri për një garë, tjetri për një pëllon tokë, e të tjerë edhe për sipërfaqe të tëra, që vazhdimisht mund të kënçuar më së shumë t'i çojnë në ngjarje që pushohen, mbasi ju e dini që veprat e rrahjes në fund të ditës për shkak të kodit penal ngrihen si akuza vetëm në rast se i dëmtuari shkon në gjykatë dhe pretendon dhe kërkon dhe insiston hetim, edhe për këtë arsye çështjet ngelen në fund të ditës në sy të drejtësisë, duket sikur hetimi dhe çështja mbyllet me një pajtim, por realisht konflikti qëndron aty dhe me raste edhe si çështja e vrasjes së Eduard të Reç, që sidoqoftë ka nevojë edhe për grumbullim të tjera për grumbullimin e mëpasshëm të provave materiale, siç është një kryesorja ndërto gjetja e pushkës sportive, prodhimi çek për cilin pretendohet nga grupi i hetimit në drejtorinë e kryeqytetit se ishte porositur në dark web. Atë që thande pak më parë.